pa mask, më nuk del. Hashim tha që i mas nuk pret mysafir në zyren e ti pak të mas mbrojse ndaj COVID-19. Maska që prej 6 korrikut është obligative për të mbajtur e që presidenti i vendit nuk e respektoj deri para 4 ditësh, atë e vendosi të ajtën ku shkoj për të ruar festën e Bajramit në Bashkinë Islame të Kosovës. Nuk i mungoj as të mërkurën në stadiumin Fadil Vokri kur shikoj finalen e kupës e Kosovës në futbol. Masën që parandalon infektimin me virusin vdekje prorës më së heq as kur del jashtë krye qytetit. Si në këtë rast, kur u dha medaljen heroi i Kosovës prindërve të dëshmorve Murat dhe Enver Haliti. Mos përdorimin e maskës më së shë opcion as kur takon persona më të ri në moshë së vetë. Përjashtim bëri veç kur i takoj dy ushtarë të FSK-s që shkollohen jashtë vendit. Mbase me ushtarët Yl Dalladaku dhe Korab Dauti ndjej i sigurt kur i takoj në Jezert. Para ligjit edhe presidenti edhe se cili prej nesh është i barabart. Ai që nuk e respekton këtë mas, duhet të gjobitet. Mister mbetet nëse kjo është arsyeja pse ta shtaqi vendos mask. Anise Eklan Kosova kërkoj të marrë një përgjigje prej kabinetit të ti. Mirë po si edhe para 4 dite, kur televizioni raportoj se i pari shtetit është ndër liderët e pakt në vend që nuk e respekton mbajtjen e maskës, edhe pas kaq kohë përgjigje nuk ktheu askush. Sikur tha që dikur vazhdon të veproj njëti pari Amerikanve Donald Trump, i cili të paktën në publik doli veç njëherë me mask. Ndryshe prej Kosovarit, Amerikani i tregoj arsyen pse vepron kështu. I've never been against masks, but I do believe they have a time and a place.